Caritas Kosova me mbështetje në Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportet, Komunën e Ferizoj dhe të Karitoasit në Francë, në bashkëpunim me Figurans Film, realizuan filmin e metrazhit të shkurtër 15 minuta të quajtur Rruga. Filmi trajton temën e dy viktimave të trafikimit dhe jetën e tyre të kontrolluar nga një trafikant, ku në rolet kryesore luajnë aktorja Gresa Pallaska dhe Mal Noa Savqio. Premiera e këtij filmi u shfaq këtë mërkurë në amfiteatrin e kinemas ABC në Prishtinë. Viktor Sopi nga Caritas Kosova tha se Caritas ka për qëllim që të mbështesë dhe të mbrojë dinjitetin e njerëzit. Ndërkaq në ai muja shpalosi pikpamjet lidhur me strategjitë nacionale kundër trafikimit. Ministrinë e Punës Bashkë ekziston një grup ndërministrorë ku është një thirrje autoriteti kombëtar për luftën kundër trafikimit me qenie njerëzore, për më folë për Caritasin e Kosovës kemi bashkëpunim, jo vetëm tash po kemi pasë edhe para luftë e Kosova i ka bërë Caritasin e Kosovës shumë gjithësisht edhe gjithë shqiptarët në cilët kanë qenë me përëndim e moj me në emnin e Caritas Kosovës ku më ka qenë dafër edhe mira refugjatëve të cilët nga lufta ka shku në si në Zvicër, në Itali, në Gjermani, dhe i falenderojmë shumë, ishte një film shumë i qëllum, film me drejtë, të thëmë do shta, është të që temë shumë i qëllum, e falenderojmë të gjithë, për punët të cilë në karbon me zërë, falenderojmë. E regjisori i filmit Besim Ugzmajle, falenderojmë të gjithë e po ashtu edhe Caritasin për bashkëpunimin e dytë radhaze. Faleminderit që jeni këtu sonte me neve, ose sot, zakonisht për mjetë në ramje në kamit me thonë sonte. Kjo është bashkëpunimi jonë i dytë me Caritasin, për cilin jam shumë falenderus. Si që patë filmin, dhe me thonë, disa prej aktorëve janë këtu, dhe me thonë janë dy personajës që të lujnë policinë e Kosovës. Ndërsa Gresa në pamunësi për me qenë këtu, ju falenderon shumë që jeni këtu, është në gjirimin t'i kaja shtetit. Dhe me thonë, kjo është bashkëpunimi i dytë, kemë pas një bashkëpunim edhe tjetër, më herët me Caritasin para 2 viteve me një dokumentar, dhe do të vazhdojmë që saherë që Caritasi ofronë mundësi tila edhe ide ka shtë mira që një mandej të avansojnë tutje në aspektin estetik dhe kinematografik. Adile Basha nga Ministria Mirëqenje Sociale, tha fjalë të mira për regjisorin, e që si pasaj me këdukurin e përbalëm i gjdo det. Në fakt nuk e di se sa ngellet me thonë, ose qëfar të temi në basasaj që në i pon. Regjisori kishtë të bo një punë një është zakonisht të mirë, po një punë që në fakt si e në me ndihën tonë dukurin me cilën e përbalëm i gjdo det. Para shpis time, në hyrjen time, në lagjen time, në qytetin tim, në shtetin tim, fëmijët kështrajtohen, fëmijët abuzohen, viktimat e trafikimit shfrytëzohen. Dhe në fakt, ne profesionistët nga njëherë, ngelemi përballë kësaj sfide. Si pas Bastre Kastratit, është shumë e rëndësi që një veprim i tillë të ndalohet me legjë, në mënyrë që viktimat e kësaj dukuri negative të ndihen të sigurt. Kosova në aspektin ligjor, normalisht që ka një ligj të veçantë që lufton për dukuri trafikimit, përveç pojës që nga ka një ligjën për parandalimin dhe luftimin e trafikimit, për një infrastruktur të themi ligjore të avansuar saj përket rajonit. Trafikimi me qenje njerëzore është një problem global shumë serios në rritje. Për këtë arsye, nën Koloneli Gjata pasqyron trendet e trafikimit dhe vështërsit në identifikimin e tyre. Si që dini, trafikimi me njerëz është një përshkelje më të rëndë të drejtave njerëzve. Në ndryshe në shumicën e vendeve, apo më mirë të temë në Shtetet Bashkuara, nga vetë presidenti Obama është deklaru si skavëri moderne. Kjo dukuri, për fatë kesh, nuk e ka shpëtu vas pa e prej Kosovën. Për këtë arsye, policia e Kosovës në kuadrë të reorganizimit dhe organizimit sajnë strukturur,
ka kriju mekanizm të veçant, saj përket luftës kundër trafikimit me qenje njerëzore. Mirë po se cilët janë faktorët që shtyjnë qenjet njerëzore që të bijen viktime trafikimeve njerëzore, do të na tregoj Petri Sopjane. Ekipi cili ka qenë një farforme këshillus i realizimit të këtij filmi, ka qenë me të vërtet në një sfit që në një film të metrajit të shkurt disa minutush të shpalos qita ato probleme në vuajtje që viktimat e trafikimit kalojnë në procesin cilin e parë. Po mendoj dhe mlejani që shuzoj rasin edhe të kalendoj dhe të përshëndes realizimin e këti filmi regjisori në veçanti që ka po me përtet një pun të mrekulloshme që në një minutash kaq të shkurt të jak atë shumë emocion. Andaj të luftojmë këtë dukuri negative dhe të arrisim për kushtimin tonë luftën kundër trafikimit me qenje njerëzore. Ishte porosia e prezantuese së kësaj ngjarje Mirjeta Morina.